Kongresi i Manastirit përveç që vujt themelët unifikimit të gjuhës së shkruar është shqipe për të gjithë hapësirën shqiptare një arritur kulmore pas vitësh e dekadash të punës e përpjekjeve të lidhjes së kombëtare për ngritjen e vetëdijes kombëtare shqiptarëve, shënon një nga faqet më të ndritshme të historisë jo vetëm për gjuhën, kulturën apo shkencën, por edhe për përparimin e gjithë bashkëm të kombit tonë. Alfabeti ynë latin po nxet vitet e shekullit të dytë të jetës së tij, ndërsa sot, derisa ne kemi kushte rrethana për të mbledhur e përkujtuar kongresin e delegatëve që na e lan trashëgim, besoj se mund të themi që ata atëherë në kongres bënë mirë që zgjodhën këtë alfabetin latin në mesin e të tjerëve, ndërsa unë besoj shumë që edhe ne po bëjmë mirë që përmes institucioneve tona arkivore po e shënojmë këtë gjarje. Ne festojmë sot formësimin dhe kulminimin e identitetit ton kombëtar. Kongresi i Manastirit në 22 nëntor të vitit 1908 ishte kulmimi i rilindjes son kombëtare, ku shqiptar nga gjitha trevat dhe nga gjitha bashkësitë fetare që formësojnë kombin ton, u bashkuan për të mos u përçarë kombi i shqiptar. Nëse alfabeti do të lihej si një çështje pas themelimit të Shqipërisë politike, do të ekzistonin rrethanat që armiqtë e kombit ton, që shtetet shinje në politikat e tyre legjitime të tentonin që të përçanin kombin me shqiptarët dhe albancës si që tentuan që të bënin, me arvanitasi dhe shqiptarë si që tentuan që të bënin. Pra do të mundësonim që të jepnim teren që të kryonin identitetet të ndara dhe të veçanta të kombit tonë. Do të mundësonim që në Shqipëri të ishte një tjetër alfabet dhe në trevat e tjera të ishte një tjetër alfabet i gjuhës shqipe. Kongresi i Manastirit na mundësoi që ne të frymojmë një. Të kemi një alfabet, por mbi të gjitha të mund të themi njësoj jam shqiptar, si të jesh në Republikën e Shqipërisë, si të jesh në Republikën e Kosovës, si të jesh në Republikën e Maqedonisë së Veriut, në Maltë, Zinë, Luginë e Preshevës apo në Greqi. Dhe këto janë arritje të mëdha të elitës kombëtare politike që gjetin dritaren e vetme që mundi gjatë perandorisë osmane në vitin 1908, një tetë mujosh të vetëm që u lejuan shqiptarët që të mundet të bashkëvepronin etnikisht nga perandoria osmane, në atë tetë mujosh shqiptarët nuk e humbën shansin. U mblodhën pa dallime për të vendosur bashkarisht alfabetin e përbashkët të gjuhës shqipe.